emri Preval është sinonimi i ajrit të pastër dhe natyrës së mrekullueshme, jo vetëm për kosovarët, por për gjithë ata të cilët kanë pasur rastin që ta vizitojnë qoftë edhe një herë të vetme. E vendosur në vargmalet e Sharrit, Prevalla paraqet njërin prej vendeve më të bukura që ka Kosova. Një vend ky, i cili ka potencial të jashtëzakonshëm turistik në të gjithë thastinat e vitit, me theks të veçantë në stinën e Timrit. Në një ditë si kjo që ishim ne, kur nuk ishte rreshje të borës dhe erërat të forta, Prevalla është vend ideal për të skijuar, për të rëshqitur në borë, por edhe për të ecur. E udhërrëfyesi ynë Preval, sot do të jetë bekim bityqi i cili do të na prezantoj bashkë me disa njerëz të tjerë që e njohin më së miri natyrën e këtij vendi, këtë mrekulli, unë vazhdimisht Prevallës i them edhe si perle e Kosovës. Po, definitivisht, është një ndër pikat më të vizituara në Kosovë. Pas Brezovicës dhe Bogaj, po edhe në Brod, pika Prevalla jep mundësi turistëve dhe si vizitorëve, si të Kosovës, po edhe të regionit, vizituat verë e dimër. Ta që jemi në sezon e dimërit, skijohet, ka saja, ka skimi për fillestar është fantastike, është tegu i butë dhe gjithmonë ka borë nga janari dhe në prilë. Neve jemi tani, nëse mund të themi kështu, nga pika ku fillan rrugtimi çdo kujt që dëshiron me pa Prevallën, kështu që sot do të jemi me shumë pjesë interesante. Po, pa tjetër, në më të jemi në në lartësi 1515 metra, prej prezeren 30 km, prej ferizat diku 50 km, Një ashtu është një rrugë regjionale që ndërlidh edhe Tiranën, edhe Prishtinën, po edhe Shkupin, që është pikë interesante. Mirë, atëherë po ju prezentojmë këtë perlë që neve e quajtëm të tillë që me fillojmë. E cila gjendet në qendër të Prevallës, në stinët e tjera të vitit, shfrytëzohet kryesisht për piknik, por tani në stinën e borës dhe të ftohtit, është shëndruar në një pistë të bukur skijimi, në të cilën mund të skijojnë të gjithë, duke filluar nga më të vegjlit e deri tek skijatorët profesionistë. Ne pas një esë që bonë më shkurtër, jemi në bregun apo në shtegun e Prevallës, ku vazhdohet, do të thonë skijohet, por një ashtu edhe verës vinë shumë për piknik, qëndrojnë njerëzit për shkak të ajrit të bukur, të mirë që është këtu, për shkak të shëtimit të ajrit, mezetar kontinental dhe alpin. Dhe një ashtu e kemi pishë në rrobull të përball, do të thonë është një ambient jashtëzakonshëm. Për ndryshe jemi në parkun kombëtar Sharri, park i cili daton që nga viti 86, në pas të edhe nga 2002, me zgjerim 2013 me 54.000 hektarë. Tash jemi aktualisht në komunën e Prizrenit, si teritor, ku i takon edhe Prevalla. Për Prevalla kemi malin Oshlokut, 2212, 2100 këtu është ajo Arnenit. Pas kemi edhe majën më të lartë në këtë pjesë të Sharrit, Bistra, apo Maja Lumbardit, 2651. Janë burimet e Lumbardit, që janë burimet më të këthjelta, më të pastra dhe me cirku në vetë Lumbardit që e ka. Në anën e djathtë. Kjo në anën e majtë është burimet e Lempencit, do më thonë janë është një gërshet, një lokalitet i veçantë për Kosovën, mendoj. Kështu, të e përket Prevallës, pas ndërtimeve që janë bërë këtu, 2007-2008, pas të me ndërhyrjen e ministrisë dhe rënimit të kampingu, tash edhe në disa villa janë aty, ka kapacitete, jo të mjaftushëm për vizitorë,
se ka kërkesa vazhdueshëm në rritje sipër. Ashtu. Po shpresoj me një plan rregullativ që jemi duke punuar me sidën suedeze të ardhmen. Është planifikuar se të organizohet dhe të kemi një lokalitet ku është organizuar turizmi. Dimror, veror dhe për të gjitha mosha. Ajrin e pastër dhe pamjen përallore të prevallës e bëjnë jo vetëm lartësia në të cilën është e vendosur ajo, por edhe llojet e shumta të drunjëve dhe bimve dhe kafshëve nga më të ndryshmet që ka. Pra, kryesisht prevalla karakterizohet me diversitet të jashtëzakonshëm në kuadër të Ballkanit, me bimë endemike, endemorelikte, subendemike, me bimë medicinale, faktikisht mjekësore, që ka rreth 320 lloje të bimëve mjekësore. Pastaj kemi rajonin e pasur me bimë steno-endemike, këtu përballë kemi majën e Oshlakut, 2212 metra lartësi, që e kemi një rezervat të jashtëzakonshëm dhe me vlerat jashtëzakonshme shkencore, ku gjendet bima shumë e rrallë e atij rajoni, steno-endemike, pra Ahilea Aleksandri Regis. Në pjesën tjetër këtu përballë kemi edhe majën e Arnjenit, që veçohet me llojet e interesante të bimeve endemike. Pastaj kryesisht në zonën e Lumbardit të Prizrenit, që kemi rezervatin strikt natyror dhe zona tjera që përfshin dikun rreth 17% të sipërfaqes së rezervatës strikte natyrore, ku veçohen bimet steno-endemike. Po sa i përket faunës? Faunës ekzistojnë rreth kemi kemi kryesisht prej gjitarve diku 156 loje, kemi loje të flutura 146, kemi 200 loje të zogjve, të këti rajoni 7 loje të peshqive e kështu me radhë. Pamjet që po shihni, jo gjithmonë ishin të tilla, edhe prevalla jo gjithmonë kishte kaq shumë pyje halor, se si prevalla është pyllëzuar me lloje të ndryshme të pishave dhe drunjeve të tjerë. Këtë na e rrëfen tekniku i pylltaris Sami Memaj, i cili ishte njëri prej atyre që punuan për fitet të tëra në këtë drejtim. Punës dhe detyra që i kom pas para disa viteve sa kam qenë në pyltari, kam mjell rreth 1000 hektar me pisha të zeza dhe të bardha, të cilat shifën edhe këtu, i kemi për ofert, kurse sa i përket të pyjeve kënina që janë në gjendje jashtë zakonisht të mirë, sidomos në parkun kombëtar Shari. Kemi disa vretje në disa territore të cilët nuk janë të mbuluara me rruje të natyrës, mirë po edhe aty në një farë mënyre e kemi bon një farë kompenzimi e kemi mbrojt. Sa do që kemi mujtë, edhe pse kemi shku prej zyreve tona në prezent ku i kemi. Se cila prej këtyre majeve që po shihni, ka diqë të veçantë, diqë unike në vete, për t'i ofruar vizitorve të saj, e posaçërisht atyre që duan të prekin lartësitë më të mëdha. Për ne, të pushtonim qoftë edhe njërën prej tyre, sot ishte pothuajse pamundur për shumë arsye, por jo edhe për dronin ton, fal të cilit po ju sjellin pamje madhështore të kësaj perle që Dimri e ka bërë edhe më të vlefshme. Thank you.
preval, të jesh në preval dhe të mos marrësh mundin që të ngjitesh të paktën në 1700 metra mbi nivelin e detit, është e pamundur për ata që duan natyrën. Pista që të shpije për tek maja e burimeve të Lumbardit është dukshëm më e vështirë për të arritur, nëse do të krahasonim me pistën në hyrje të prevallës. Duke qenë shumë më e gjatë dhe dukshëm më e pjertë, ajo paraqet një pistë ideale për të realizuar një varg sportesh dimrore, të cilat tashmë kanë filluar të aplikohen këtu. Ishim te, un po I them si pista e vogël, pjesës hyrëse të qendrës së prevallës. Tani po dojmë e bo një jetje pak më të larë që po na shfaqet një pistë në cilë nuk është punum të, po që ka vërtet potencial për të shëndru në një pistë ku mund të skijojnë skijator profesional. Po definitivisht, dhe më thëmë kjo ku që ku jemi akon një pjesë ku do të mund të përfundon të një skijimore re, dhe sështë në përbalë kemi një malë, në drejtim të Bistrës, po Pavlov kamion për në shëthirët dhe ka lartësi dhe pjerësi që garanton një farë skijimi si për skijator të freestyle-it apo të lëshimit, po edhe për slalom. Po një ashtu që ka është interesante, kënë vetë fundit është zhvillu, duke është zhvillu skiturungu. Skiturungu zhvilluat me dhe skijat me vetit dherin nalë, duke e esur pasel shosh, me s'ka shtek, po në përmbi bërë. Dhe pas 15 minuta shetje, në një shtek të ngusht, ne arritëm deri të këcaku që I kishim vën vetës. E tani jemi në një lartësi mbi detare diku rreth 1700 metra, në drejtim të majës që në shpje tek burimet e Lumbardit, apo jo? Vetë e Lumbardit, dhe më të përparë, po një ashtu edhe maja e Lumbardit apo Bistrës, që është një pik referente për bargmalin e sharit, që është edhe vizitu me mëse shumë të. Po një ashtu, dhe më thonë, jemi në brezin ndërkufitar me pjesën Macedonis, që është interesante, kemi zhvillu rreth 100 km shtigje të markuara për turizm malor, dhe dashamirë të natyros dhe beshkataris kanë mundësi tani të tje më shumë në sharë, duke ndërlidhu edhe disa pika turistike si prevallën, pas të shtëpia malore ko pa në vodë në drejtim të pritrenit, duke vazhduar planifikojme edhe në Gradas në Suarek, po një ashtu në këtë drejtim, do më thonë, guri zi, pas të për në drejtim të brodit, duke përfundu me Restelic gjithësisht me Korabin. Qartë, do të thëtë, veç është duke u punuar në një turizm malorën, do të thëtë? Po, turizm malorë, do më thëmë, potenciali jonë, me ndojë që në Kosovë, gjithësht në sharë është I madhë, turizm malorë. Normal, do të punohet në projekte, edhe të voglë edhe mëlloja në mënyrë që të sistemon këto oferta turistike të ardhme regionalit sharit. Qartë, me shumë dëshirë do të vazhdonim tutje për tek maja, por që në këtë kohë të dimrit, në këtë orë sa jemi tani, nëse zgabe është ora diku një e mes ditës, apo më shumë, atër, që është ora? 1:15, do të na duheshin të spaku edhe 3 orë për të ngjitur e më pas edhe ditë të tjera për të kthyera. Në është, ndoshtë edhe më shumë për shkak borës, së madhe, kështu që, po verës është më letë edhe më, qasja është më letë edhe më shpejtë. Se të qoftë për të shamis të natyres dhe të borës dimrit, si që tham edhe më herët, me skia, me skiturin, apo me ecje në borë, mund të shion edhe dimrit prevallën. Mirë, po pushojmë pak, se nuk është që kemi ecë shumë, po jemi lotë shumë, e më në pas dhe që prezentojmë edhe pjesë të tjera të këti vendi, vërtetë bukur. Në 1700 metra lartësim bidetare, pamja e prevallës, por edhe bjeshkeve të tjera të Kosovës, është dukë shumë më e gjirë dhe më e bukur. Aqe bukur sa për ta shijuar, duhet që pa tjetër të pushani të paktën 10 minuta, sepse ndryshe syri juaj nuk do t'i kap të gjitha.
Në secilën pjesë të prevallës, ju vazhdimisht do të mund të takoni vizitor të moshave të ndryshme, të cilët në shumë raste besin pa fjalë karshi bukurisë dhe madhështisë së saj. Realisht, në krasim të dimrit, është një ambient këtë më ndryshë, verës është pak ma e komplikune kështu me njerëz dhe seneve, ta është shumë a mirë, për këtë kohën e dimrit, e vizitoj ma shvesh, kështu të. Ska të qërë ma shumë ti në këtë kohë? Por realisht, bora, së diskutohet, ashtu janë edhe adhurus ma shumë i sinës dimrit, kështu që ma shumë bora. Vi gjdo vit, ka 15 dit, 20, gjdo vit regullisht, shumë mirë, po me pa kapacitia shumë dhe. Prevalla është vend shumë i bukur, malor, ajri pastër, knaqësi, përhecje, alpinizëm për skijim. Të gjithat? Të gjithat, që na vinë për shëndet këto iki në Prevallë. Po juve? Që kam mi me thonë në rëtëm, sa më shpesh me ardhë është më mirë është në Prevallë. Një vend i shëndetshëm, prej fëmiu deri te moshatarë që në më asi. Na këtu kemi orë shumë vite me radhë dhe mi me thonë kështu, apta që ja kemi pa ajrin, pse ja kemi një shëndet mirë, si fëmijët e mi, ashtu unë edhe me gjithë familje. Viteve 83-84 kërë kemi qenë këtu, ka qenë një Prevallë shumë e pasër, shumë e bukur se që është ashtë. Edhe pse çdo kush ka drejt me artu, mirë po mirë mbajtja pastërtia nuk është nivel. E këtë vend bukur me ndotë, si dhe mos verës shumë jënë të ndotë, edhe është interesimi i njerëzve për shfrytëzojnë këtë pjesë, mirë po mandi edhe për ndotin. Kështu që përdam, kisha preferu njerëzve që vinë në piknik që i dalin, tjerë më të kujdesë që më pak e të arrim këtë ambient bukur që ka i kemi. Se Prevalla, që ka mujtë me lezo dhe me ndizhu për njerëzve tjera, është një prej vendeve më të shëndeshme në Europë. Për pare kanë matë ajrin e Prevallës edhe kanë konstatu që i Prevalla e ka një ajrë shumë të shëndeshme. Për shdo së mundja, si të mos për fëmijë që janë me imunitet dopte, që kanë pa gjaksie, për thamë është një vend shumë shëndeshme. Edhe do të shdo familje që ka mundësi pak, që ka ko, me ardhë, mos me pritë të marrë në Prevallë. Gjatë rrugëtimit tuaj në Prevallë, ju kohë pas kohe do të mund të shihni një varg shenjash, të cilat janë vendosur në pjesë të ndryshme, kjo në mënyrë që t'u lehtësohet vizitorëve orientimi. Njëra prej pjesëve më të veçanta të Prevallës është shtegu apo rruga që ju shpihet tek rrjedha e Lumbardit, shteg ky i cili është i kalueshëm për të gjithë, i pyllëzuar me disa lloje të pishave, por edhe me shumë lloje të drunjeve të tjerë, këtu është krijuar një peizazh te jeti veçant, i cili mbuluar me petkun e borës, bëhet edhe më i bukur. Po para disa vite, gjithë nga 3 vite diku, kemi fillu në bashkëpunim me fakultetin Amerikan dhe me studentat e fakultetit, kemi fillu projektin për të vendosë disa kamera kurth. Fillimisht ato kamera kemi marrë si donacion për shkollës, pastaj ne kemi vazhdu, pas jemi edhe këtu jemi trajnu në Macedoni, për të vendosë këto në pikat caktume, ku mendojm që ka lëvizit kafshë të egra. Pre kafshë të egra që kemi mujtë të regjistrojmë është ariu kaft, apo i murëm, që është shumë prezent në sharë, pastaj kaprioli, dhia egar, dherpra, lepuri, macja egar, edhe disa zoqë. Është prezente edhe zogu i madha po shqiponja maleve, që është lojë reziku. E kështu, dhe më thonë, po, si do të qaftë, kemi shumë për të punua në këtë drejtim dhe besa që me një bashkëpunim mirë fillt edhe me donatorët dhe me ministrit të vazhdem këtë projekt. Njëve të vazhdojmë tutje për tek një pjesë tjetër dhe cila është shumë e vizitushme kështu në Prevallë. Po, prej Prevallë jemi në drejtim të lumit të Lumbardit, apo Bistrices, e cila shtek shpije për gjatë pyllit, dhe është e drejt e lehtë për peshkat, për ata që dëshirën të ecin, edhe nuk është e mundimshme. Disa kilometra mbrenda në pyll, qetësi dhe është bukuri natyrës. Por një ashtu është në plan të armën që të bëhet edhe gjatë dimrit një farë shteg i skimit nordik, do të thënë ecjes në borë.
Teksa u toni në këtë shteg, kohë pas kohë, ju do të asni në një varg burime shujore, burime këto të cilat edhe në stinën e dimrit janë të qasshme. Rrjedha e Lumbardit, po që me sa po e shohim këtu, mbaron shtegu, ose si me thonë, shtegu i hapun që e kanë hapur ata që e kanë vizitu këtë pjesë. Po, ende ka, pëse dikun janë 2 km, po si të qoftë, na jemi ndarë këtu, po besim për një uhtim tjetër që jemi ka planifikim, do shtë në pranverë, për të vazhdo në këtë drejti, për të ju paraqitur edhe disa momenta, po pjesë tjera të shorit, pre valës, mos të metë me një pjesë, po të vazhdo. Me që nuk arritëm të shihnim Lumbardin, vendosëm që t'ju sjellim një tjetër pamje të këtij shtegu. Kësaj here, jo nga kamera, as nga telefoni ynë, por prej droni. E këto pamje paraqesin më së miri, atë që ju tham, më parë, lloj-llojshmërinë e drunjve në këtë pjesë. Dhe pasi të jeni mrekulluar me prevallën, me copëzat e saj unike, është koha që darkën të hani në njërin prej restoranteve të shumta që ka ky vend. Sot, zgjodhëm të ju prezentojmë hotelin Kulla e Jetimit, një hotel ky i cili pamjen e vet, si nga jashtë, ashtu edhe nga brenda, ja ka përshtatur natyrës së prevallës. Këtu pothuajse çdo gjë është natyrale, duke filluar nga karrigat në të cilat jeni ulur e deri tek pjata në të cilën ju shërbehet ushqimi. Kur jemi tek ushqimi, duhet patjetër të cekim se në këtë vend ai duket sikur shjon më mirë se kudo tjetër në prevall. Kjo mbase për shkak se ai thuhet se është i tëri natyral, duke filluar nga produktet e bylmetit e deri tek mishi. E pasi të keni mbaruar darkën, dilni dhe bëni një xhiro në prevall dhe do të mbesni pa fjalë me peizazhin që nata ka krijuar këtu. Një peizazh i cili përveç që duket pafundësisht bukur, ai ka edhe një mision në vete. Pra, kur të keni një natë si kjo dhe një përëndim të diellit si ky që po shihni, dita e nesërme në prevall do të jetë paqe bukur, ndoshta edhe më shumë se kjo që ju prezentuam sot.